Në Tiran kanë shumë qef, ti referohen për shumë qka Skënderbeut. Një loj, dhe është normale kjo, sepse... dhe është njerëzore që të shikohen majat. Është maja e kombiton, është fytyra jonë, është trashëgimi më i çmuar që kemi ne nga historia dhe trashëgimia më e madhe që e shqiptarët e sotëm do të lënë nesër. Dhe sako që as Skënderbeun dhe as mitin e ti duket se nuk do të arri askush nga shqiptarët, për shumë e shumë arsye, edhe sepse miti nuk krijohet as në dritën e diellit e as siç mendohet gabim. Ja, siç mendohet gabim me shkëlqim Instagrami apo me puç Facebooku. Por në të njëjtën kohë taktikat e tij i përdorin. Shikoni, Skënderbeu kur i rrethoi Kruja, vetë rinte jashtë dhe linte brenda Vranakontin. Po. Të njëjtën gjë po duket se po bën edhe Edi Rama. Ri jashtë. Qoftë jashtë shtetit si koncept fizik, qoftë edhe jashtë parlamentit si distancë higjienike dhe brenda lën në rolin e të urtit Vranakontit, të moshuarit Vranakonti, një zonjë të re si Elisa Spiropali. Do të shikojmë përballje mjaft interesante në parlament. Okay. Parlament. Dhe shikoni, dhe kjo gjanë sikur është oferta. Po. Që u jepet shqiptarëve. Nga një ran Spiro Pali, nga ana tjetër Berisha.